Më askush. Pra, jo vetëm që nuk ndodhi ai qameti që do ndodhte për zgjedhjet, por me mbështetje shumë të fort të partnerëve tanë dhe me vendosmërinë e madhe të qeverisë, to zgjedhje u bën për të shpëtuar lishmërinë në vend. Se besoj që ju nuk jeni krenare shumë si majorancë për ato zgjedhje, apo jo? Zgjedhje... Shena socialistë krenare. Absolutisht që jemi krenare. Zgjedhje politike. Për faktin që zgjedhje ndodhet. A do kishim zgjedhur ne që ti kishim për balë në garë, pa tjetër. Më falë, zëti Balla, se nuk duhet diskutojnë e 3 jeshorin, nuk ishte vendimi ynë a i për të marrë. Nuk ka në kështu se do vendosi për zgjedhje 3 jeshorin. Ishte vendimi, dhe më lejoni të them pse raporti i Komisionit Venecias në fakt e qimentoj përfundimisht çështjen e 30 jeshorin. Del shumë qartë. Del shumë qartë. Edhe i prapë vendimet. Lefter, tani, ta përfundoj pastaj, pastaj mund të vazhdosh. Njëna kushtet, a është që gjykata kushtetuese do vendosin që ishin të lishme 30 qeshorë, apo jo, na e dini ju, na e dini ju që këto zgjedhje 30 qeshorë janë të lishme. Dakor, po, gjykata kushtetuese, mbas 5 muaj, kam besimin që duhet të jetë më e prirur të besoj Komisionin e Venecias për çështjet kushtetueshmërisë se sa Monika Kryemadhin edhe Lulzim Bashën. Po, për t'i shkuar deri në detaj, specifikisht, besoj dhe ajo është pjesa më rëndësishme raportit të Venecias, bojkoti elektoral i subjekteve politike edhe nëse ata përfaqësojnë një pjesë të mirë votuesve. Nuk u thirr Komisioni i Venecias për këtë gjë. Nuk është dhe nuk mund të ndalojë. Ju po thirrët Komisionin e Venecias, tani të lutem. Ja ta mbaroj. Nuk dua ndërprerje se s'ka kuptim. E thirrën vetëm për Presidentin e Republikës. Mirë, tani nëse e bën shumë. Ka apo s'ka bazë ligjore? S'ka bazë ligjore. E ka thënë atë. Nuk kërkoj ndërhyrjen e zotit Shpis. Të lutem. Unë prisja Ursimanin këtu. Mos i kalo kompetencë. Më fal. Pra, bojkoti nuk mund të jetë, nuk mund të ndaloj zhvillimin e zgjedhjeve të rregullta, përndryshe këto parti do përfitonin një lev tre për të prishur procesin zgjedhor çdo herë. Okay. Pra, shumë e qartë që 30 qeshori është i pa diskutuar dhe ka qimentuar lishmërin. Besoj se edhe i ka bërë mirë edhe procesit politik në vend. Nuk besoj se do ketë më opozit aq të marrë që të guxoj, të djeg mandate, të dal nga sistemi, të bojkotoj zgjedhjet, sepse e kupton që do përfundoj këtu ku ka përfunduar. Dhe ju shikoni vetafën më të madhe pa këshilltar, pa këshilltar, pa deputet, pa asnjë pushtet vërtet përfaqësimi. Dhe ju doni të lënë tani edhe pa një president që deri diku themi tenton të balancoj pushtetin e stërmatur. Ne duam të japim Shqipërisë një president. Ne aktualisht nuk kemi president, zoti Balla. Ne kemi një Luan të Venecias. Edhe disa të tjerë që kanë dalë nga zinxhirët, këto kemi ne. Ne duhet të kemi profesorin ne duhet të kemi një president. Po me kodë Luani apo me kodët e Samir Tahirit për Ramën e për vëllezërit e këtyre të tjerëve, nuk është biseda këtu për të bërë me kodë që flasin dy politikanë. Ai flet me kodën, siç flasin me kodën edhe politikanë tjerë, po ai flet me kodën pastra. Kurse Tahirin e pati ose ç'a kodësh foli. Dhe mua më vjen keq sepse Bundestagu, një nga kushtet, thotë është gjykata kushtetuese. Është vetëm gjykata kushtetuese që shikon vendimet që merr presidenti. Zoti Kume, pse u fokusua debati lidhur me raportin e Komisionit Venecias